Nikolla, kënaqësi gjithmonë të intervistohesh në qytetin tënd. Kënaqësia ime është shumë e madhe, kënaqësia që më interviston një miku im, edhe një koleg shumë i mirë, një gazetar dhe një pedagog tashmë në një rrugë shumë të mbar. Kështu që të uroj për çdo gjë liri edhe faleminderit për edhe pse është ditë e diel, të jemi së bashku domethënë në këtë intervistë. Faleminderit për komplimentin, por kemi thënë gjithmonë që do të bëjmë intervista kur të kemi diçka për të thënë. Dhe unë mendoj që ky fund vit sjell dy projekte shumë të fuqishme të Florës në Shqipëri. Të Albanian Excellence. Të Albanian Excellence. Po, janë dy projekte që normalisht kanë kohë që punohen edhe përpunohen, edhe i pari është një projekt i jashtëzakonshëm, do të them, por nga idea, është pikërisht krijimi i një orkestre ndërkombëtare, do të them, por me shqiptar të suksesshëm ose instrumentistë, të cilët japin kontributin e tyre, jetojnë, punojnë në të gjithë vendet e botës, që nga Australia, kalojmë në Amerikën e Jugut, siç është Argentina, kalojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në të gjithë Europën, për të kaluar dhe në Azinë e Largme. Krijimi një kombëtareje muzike, do thoja unë, është një vlerësim shumë i madh që i bëjmë artit tonë, vetë dinjitetit kombëtar, edhe sigurisht të ardhmes së muzikës shqiptare, sepse në një nga pikësynimet kryesore të kësaj orkestre është pikërisht interpretimi çdo 28-29 nëntor i një vepre të një kompozitori shqiptar. Kështu që them që kemi goditur në shenjë me idenë. Është shumë e vështirë për të realizuar, është shumë emocionale dhe emocionuese momenti kur përballesh me këta muzikantë të cilët kanë vite që jetojnë jashtë, por kokën, se të thua, e kanë pas tek vendi i tyre, që do të kthehen këtu, do të interpretojnë së bashku, dhe ajo është një gjë shumë e bukur, që ti mbledhesh së bashku dhe ata të kalojnë ditë e orë duke folur shqip këtë herë në vendin e tyre, ndoshta edhe në Bangën, ku ato kanë mësuar tingullin e parë ose notën e parë, edhe gjitha kjo për mua është shumë emocionuese dhe sigurisht dhe nga ata vetë. Domethënë mesazhet që unë kam marrë, për mua janë një privilegj që i kam lexuar edhe shumë emocion, kanë ngjall shumë emocion për atë dramë që ne kemi kaluar, se nuk është e lehtë që ti ikësh nga vendi yt, të fillosh një jetë të re nga fillimi. Këtë e kam thënë disa herë, por nga që përballem pikërisht me këtë, dhe sot mora një mesazh nga një vajzë e jashtëzakonshme që punonte në Bruksel në Komisionin Evropian, shumë e realizuar, sepse të punosh në Komisionin Evropian, dhe më thanë që kam qenë në vitin 1991 që jetoj në Bruksel. Por kam një breng shumë të madhe në zemër, dhe ky është malli për atë dheun që askush nuk e zëvendëson. Kështu që them që besojnë nata 25 nëntorit në Hotel Mac Albania, sepse ka ndryshuar emri dhe ndonjëherë edhe i referojmë emrit vjetër, po në Hotel Mac Albania, nën kujdesin e presidentit të Shqipërisë, shkëlqësisë së tij, zotit Ilir Meta, mendoj do të sjellë këtë emocion dhe sigurisht do të krijojmë bërthamën e parë të kësaj orkestre, që ka rrugë të gjatë për të bërë, brenda mbështetjes që na dhanë disa kompani në Shqipëri, ne mundëm të sjellim rreth 20 këtë vit, por besoj që me një këmbgulje të madhe që e karakterizon qendrën që unë drejtoj, Albanian Excellence, do mundohemi që vitin tjetër të kemi një orkestër brenda formateve të një orkestre 50 deri në 60 veta dhe të interpretojë një koncert akoma dhe. Megjithatë rëndësi ka që sfidën që ne morëm përsipër për krijimin e kësaj orkestre ne e realizuam sigurisht me mirëkuptimin edhe të jashtëzakonshëm të muzikantëve. Duhet të veçoja Mirela Ruçin, një violonceliste jashtëzakonshme në Athinë. Është koncert maestër atje edhe sigurisht se thua ato momentet kur ti je pak i dyzuar, ta vazhdoj, mos ta vazhdoj, ose po shikon që e ke të pamundur, unë mbështesja kokën, se thua, tek Mirela, e cila me shumë dinjitet ma mundte atë pezmin që unë më kapte, domethënë, kështu që themi edhe ndonjë gjë ekskluzive në këtë intervistë, është përzgjedhur pjesa muzikore apo do ta lëmë surprizë? Jo, pa diskutim, ajo është një histori tjetër e krijimit të kësaj orkestre. Në një vitin e kaluar, kur ne përgatisim, sekundërisht edhe ju Ilir, në të lindurit e viteve 60, përballë kisha profesor Fatos Qerima, një muzikant i jashtëzakonshëm, edhe po diskutonin pikërisht për projektin që do të bënim në dhjetor. Ka qenë pikërisht muaj nëntor që po vjen, që jemi në prag. Dhe papritur më them Fatos se shiko, unë që do bëj një orkestër, ose Albanian Excellence do bëj një orkestër, kjo nuk diskutohet.
por unë dua që këtë orkestrën ta drejtosh ti, ta dirigjosh ti dhe sigurisht dua një vepër prej teje. Dhe si kundër është fatosi paktimit edhe që lëkundet në mendimet e veta, të cilat i ka normalisht brenda koshiencës dhe subkoshiencës së tij shumë të qarta, ishte shumë i dyzuar. Dhe sigurisht ditët vazhduan, viti 2017 mbaroi, secili filloi me ato idetë e tij 2018-ën që jemi, edhe një telefonant në mes të muajit janar ishte jashtëzakonshme për mua sepse më ftoi të pinim një kafe në Rogner edhe së bashku me zonjën e tij, një bashkëpunëtore shumë ngushtë normalisht të jetës së Fatosit, dhe pa pritur më thotë, e din që unë e kam shkruar pjesën për orkestrën, dhe për mua ishte një lajm i jashtëzakonshëm dhe i pabesueshëm që ai kishte filluar ta shkruante, të cilës së bashku të dy pasaj në ato ditët e netët që filluam të diskutonim së bashku, i vum emrin Jehonat e Lutjes. Domethënë është një vepër e jashtëzakonshme që ka shkruar Fatosi. Ne kemi bërë një dëgjim publik në Tiranë, ishte një eksperiencë normalisht që shumë muzikantë nuk e kishin bërë, por që ne e bënte këtë sprov. U dëgjua nga një publik i zgjedhur në një nga hotelet në Hotel Mondial me dashamirësinë e zotit Zaki, i cili na dha në dispozicion edhe atë sallën ku ne ta bënim këtë dëgjim, nuk ishte e lehtë. Ishte i bazuar në motivet e veriut, që është diçka e rrallë në kohët që ne jetojmë, me motive moderne dhe tradicionale shqiptare, prandaj dhe është titulluar Jehonat e Lutjes. Minutat kaluan shumë shpejt, domethënë ndonjëherë trëmbesh me muzikën simfonike, thua wow, kur Fatosi tha 30 minuta, do t'ju vend dispozicion ta dëgjoni edhe ma bëni halal, tha Fatosi. Edhe mua 30 minuta më dukën si 2 minuta, sepse ajo të përhumte, ishte një vepër tronditse edhe përjetuese, do të thonë, në të gjitha ato gamën e botës shpirtërore që ajo të zbërthente me notat muzikore të ndërthuara aq bukur nga kompozimi i Fatos Qerimajt. Do të interpretohet kjo pjesë edhe jo e gjitha kuptohet, sepse do të jetë një orkestër shumë e madhe që do ta interpretoj, besoj në muajt në vijim, përsëri nga orkestra Abdelën Excellence. Edhe pasaj do t'jetë ekskluzive nga New Yorku, një soprano jashtëzakonshme që unë dua ta përshëndes fort, që mori iniciativën e saj me dëshirën e saj që t'ishte prezent në Shqipëri. Ajo është dëshira Meti Kërliu, e kemi dhe afër sepse është një nga sopranot e para të teatrit kombëtar, të baletit, të operës dhe baletit të Maqedonisë në Shkup, ka interpretuar vepra shumë të vështira operistike. Fati i saj që ajo shkoi në New York, sepse është vërtet fati të shkosh të ndjekësh Metropolitan Opera dhe të studiosh me pedagog të jashtëzakonshëm që ofron qendra e botës, së kundër është New Yorku, edhe dëshira ndodhet atje. Është studentja e Nina Mulës, mike e ngushtë e Inva Mulës, me një background shumë të pasur artistik, edhe unë jam shumë e lumtur që Ave Maria edhe himni i Flamurit, edhe himni i Albanian Excellence, këto po zbuloj për herë të parë, pikërisht për sot shtatën, sepse e kam në zemër televizionin e qytetit tim të dashur, e do të interpretoj nga dëshira Meti Kërliu. Kjo është, besoj, do të jetë edhe një nga pikat më të bukura të mbrëmjes, është shumë emocionuese që vetë instrumentistët e ardhur nga shumë vendet e Europës, do të thoja unë, me dëshirën e madhe që të kishim edhe nga Argentina, por që nuk mundemi pikërisht për shkak të mungesës financimeve që kemi, do të interpretojnë himnin e tyre, sepse himni i Albanian Excellence është himni i tyre, si thua, është një himni i kompozuar nga një djalë shumë i talentuar dhe shumë modest, që është Lambert Jorganxhi, edhe kjo është e parë që ne kemi në të gjitha mbrëmjet gala ose në të gjitha aktivitetet tona, ne të gjitha portretet tuaj që keni qenë pjesë e aktiviteteve tona janë përcjell me himnin, por akoma nuk e kishim bërë publik, e kemi thënë prezantuesit e kanë përmendur, po jo një premier kaq të jashtëzakonshme që mendojmë që do të jetë në natën e 25 nëntorit, ku besoj do të kemi të ftuar speciale edhe nga trupi diplomatik në Tiranë, antar të qeverisë, nëse sigurisht e kanë kohën dhe dëshirojnë, deputet, edhe njerëz shumë të dashur, muzikantë, të cilët do t'i prekin edhe vetë momentet magjike që do të jetë një spal. Spala e orkestrës është një djalë i jashtëzakonshëm, ai që është spal në Palma de Mallorca dhe që me shumë dashuri i ofrohet orkestrës dhe do të udhtoj, mos harojmë që të gjithë
këta muzikantë mrekullueshëm dhe këta shqiptar që vazhdojnë ta duan vendin e tyre, se ka rëndësi dhe ta duar, se mund t'ikësh dhe mos e kthesh kokën pas. Por ata vërtet që e duan kanë lënë familjet e tyre, kanë lënë punën e tyre, po kanë qenë një procedurë shumë e gjatë burokratike që ata janë munduar të krijojnë me bossat e tyre, me shefat, me drejtuesit e orkestrave të tyre, kanë lënë edhe koncerte që mund t'i kenë shtyr që të vinë në spalla jonë orkestrës ka mbaron një koncert shumë të rëndësishëm në Spanjë edhe niset direkt për të ardhur për të qenë pjesë e disa ditëve të mrekullueshme do thoja unë, sepse duam t'i gërshetojmë edhe me momente të tilla që nuk harrohen lehtë. Për shembull një konferencë shtypi në aeroportin Nën Tereza, sepse ato janë vërtet gjithmonë, janë muzikantë që janë gjithmonë në ikje, në lëvizje. Por ama edhe në aeroportin e vendit të tyre, ofruar shumë dashamirësish nga aeroporti Nën Tereza, edhe nga minkja jonë e ngushtë e gazetarëve, drejtoresha e medias e komunikimit në aeroport, Arlinda Çaushollit, që ka bërë intermezon për të realizuar kjo gjë, takime me gazetarët, intervista që do t'i japin, ndoshta edhe një notë muzikore që mund ta derdhin edhe mund ta interpretojnë atë moment, një drekë ofruar pikërisht edhe së bashku, sepse ajo gota e verës ka rëndësi për momentet magjike të shpirtit që të zbërthehen, të tregohen, them që do të krijoj intimitetin e duhur për të qenë ato vetja, një film dokumentar i televizionit shqiptar sot shtata, edhe Bajram Fezullarin si gjithmonë e falenderoj për ofrimin që ju bëri grupit tuaj të xhirimit për të na ndjekur dhe pse jo për të realizuar një telereportazh ju, edhe sigurisht një hotel Vivas në Durrës, pronari i këtij hoteli i cili pas një ngurim na ofroi dhomat edhe sigurisht mëngjesin ai të bukur që mund të shijosh. Në fakt nuk mund të thuash që një projekt i kaq interesant. Sigurisht, mund t'i thuash jo në momentet kur ti ndjen që përballesh me një mur të madh të vendosur përpara që ti do t'i biesh me kokë edhe sërish edhe se kur t'i biesh me kokë. Si Flora Nikolla nuk e realizon. Këtë e thon të gjithë edhe më vjen normalisht pa modesti më vjen mirë edhe lëndohem normalisht sepse është shumë e vështirë sepse edhe mentaliteti që ne kemi edhe që dua të jap si mesazh është të merrem me punët tona. Do jetë shumë mirë se kur secili të merret me punën tona dhe jo me punën e tjetrit, sepse atë kohë dhe atë energji që ti harxhon për të gjykuar në mënyrë të padrejtë atë tjetrin, harxhoje për veten tënde, për familjen tënde, për të dashurit e tu, për të bërë një gjë të bukur, sepse do jetë më mirë dhe për ty. Janë energji të harxhuara dëm do të janë. Kështu që këto të gjërat në atë ditën e zhurmshme dhe të lodhshme ka raste edhe që të lëndojnë. Por ti një pikë loti i fshehur ose edhe i derdhur nga syri dhe pastaj dita vazhdon dhe ti rikthehesh përsëri tek planet e tua, por që nuk kalojnë pa lënë gjurmë edhe këto se njerëz jemi. Okej, nëntori ka këtë projekt kaq të rëndësishëm, po di që edhe dhjetori do të ketë një projekt shumë të rëndësishëm, zonjat që bëjnë Shqipërinë. Ai është dashuri, po do të thoya unë, një projekt shumë ambicioz edhe shumë adekuat ose i realizuar në momentin e duhur në Shqipëri, sepse vërtet duhet t'i japim vendin që meritojnë zonjave të nderuara, të cilat ditë pas dite, hap pas hapi, zhvillohen, jetojnë, përjetojnë, ngrihen, edhe rrëzohen her pas here, por që din t'japin një vizion tjetër jetës shqiptare, familjes shqiptare, të ardhmes së Shqipërisë. Por sigurisht që nuk lindi artificialisht, kishte një bazë, një shtrat shumë të shtruar që në 2 vite më parë në New York, kur unë shkrua memorandumi imazhi i gruas së shekullit të 21 nga presidenti i asaj kohe zoti Bujar Nishani, në një mbrëmje të jashtëzakonshme gala, do thoya edhe unë atje, ku 70 zonja të nderuara të gjitha trojeve shqiptare në Symphony Space në Manhattan hipën në skenën për të nderuar vendin e tyre dhe sigurisht nënshkruan dhe këtë memorandum që prezantonte të gjithë platformën e Albanian Excellence për 3 vitet në vazhdim, që do të ishte pikërisht Maja Kupolës do të ishte organizimi në vitin 2020 i Kongresit të Gruas Ekselente Shqiptare. Kështu që mbas organizimit edhe të një sër aktivitetesh tjera do të veçoja atë të qershorit këtij viti në New York, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku në shtëpinë e zonjës Liliana Gashi
përsëri zonja shumë të përzgjedhura të komunitetit shqiptar-amerikan atje, nënshkruan edhe një peticion shumë të rëndësishëm, do të thoya unë, që është peticioni për viktimat e dhunës së luftës seksuale në Kosovë në vitin 1999. Është një iniciativë që e ka filluar zonja Atifete Jahjaga në Prishtinë, ka shumë vite që ka filluar me përpjekje dhe këmbguljen janë krijuar të gjitha strukturat që kërkon pikërisht ky realizim. Sigurisht që me përpjekjet e zonjës Atifete u realizua edhe sigurimi nga fondet e qeverisë së Kosovës i një pensioni special për këto zonja, që nuk janë pak, po janë rreth 20.000 të deklaruara, për sigurisht shpallja krim lufte i kësaj çmendurie njerëzore, do thoya unë, do të ishte një hap sublim që do t'i bëhej në ndihmë të këtyre zonjave të dinjitetit të Kosovës, të gjithë. Një sentencë të Madeleine Albright, ish sekretare amerikane e shtetit, kur vizitoi Kosovën, s'do doja të kisha sy për të parë tmerret e përdhunimit. Eksakt, edhe shkrimtari i njohur, shkrimtari i madh, do thoya unë, zoti Ismail Kadare, ka cilësuar gjithmonë dhe ka kërkuar të drejtohet fokusi ndaj këtyre viktimave dhe njëkohësisht të një dhune të paprecedent, dhe biles edhe ka sugjeruar, sepse nëse Kosova do të ishte fokusuar më shumë, edhe ngjarjet e më passhme të saj mund të shkonin në një kahë dhe një drejtim shumë më të mirë. Pas gjithë këtyre hapave ju vini me këtë ide të fuqishme. Eksakt, mbas të gjitha këtyre edhe si thua promovimit ose fillimit, iniciimit të zonjave që bëjnë Shqipëri në New York, ne do të vijojmë sigurisht në 7 dhjetor me disa zonja të jashtëzakonshme që vinë nga fusha të ndryshme, të cilat do t'japin idetë e tyre si e shohin profesionin e tyre. Se vë ndyshim që edhe përzgjedhja do jetë shumë interesante, Po, se të gabonu atje. Jo, ka qenë një bord, unë vetëm kam orientuar, por ka qenë një bord cilën unë e falenderoj me personalitete shumë të rëndësishme të gjithë kahjeve, edhe të gjitha profesioneve, të cilët të përzgjedhin këtë listë, nuk ka qenë e lehtë, edhe ka pasur dikush ka propozuar dikë, pastaj është argumentuar, janë prezantuar të gjitha si vit, domethënë nuk ka qenë një proces i lehtë. Ka filluar diku nga marsi i vitit 2018 edhe vazhdon akoma ende për të mbyllur shumë shpejt edhe të gjitha procedurat. Po them, besoj që kemi goditur në shenjë, sigurisht ai është një proces që vazhdon, sepse ka pafund, do thoya unë, edhe zonja të tjera që mund të ishin, por që numri i kufizuar edhe disa kriteret të tjera na lejojnë që ky numër të jetë një numër i përcaktuar që do të prezantohet në një libër pikërisht me këtë titull, ku secila nga zonja do të shkruajë esenë e jetës së saj. Do të thonë si është lidhur me këtë profesion, si e sheh këtë profesion. Dhe çfarë do të ndryshojë, sepse ne shumë flasim, shumë diskutojmë, shumë debatojmë, ama çfarë bëjmë? Edhe duhet, tani ka ardhur disa gjëra që duhen bërë konkrete, nuk kam edhe seminare që zhvillohen, për mua janë disa gjëra që njeriu nuk ka kohë, sepse është jeta dhe dita aq e vrullshme dhe frenetike, sa që ty nuk lejon që në një moment që ty nuk të intereson ose që flasim për të marrë një honorar ose për të bërë një projekt, se duhet jetë projekt, nuk të, kështu që gjërat konkrete. Dhe ne jemi munduar që dhe në intervistat që ne po realizojmë me të gjitha zonjat dhe që do të jenë pjesë e një cikli televiziv tek Report TV, dhe unë falenderoj zotin Carlo Bolino dhe Alba Maltezin që na kanë dhënë këtë mundësi, do të jenë shumë konkrete. Sekundërisht edhe Rozeta Krëstesot, që dha një mesazh të jashtëzakonshëm për poezinë, dha një mesazh se si duhet të jetë ajo, domethënë ta diçka konkrete, dhe aq më tepër që hodhi një ide fantastike, një ide që vërtet më gëzoi brenda vetes sime shumë edhe shpirtërisht, që do të ishte krijimi, futja e hartës e Pogradecit në hartën botërore të festivaleve të poezisë. Domethënë, nëse ka një vend lirik edhe të madhërisëm për bukurinë shpirtërore dhe shpirtin e madh që të krijon, ky është Pogradeci. Edhe kështu pse mos e kemi edhe ne një, kështu që kështu si Rozi, edhe të gjithë zonjat e tjera kanë dhënë idetë e tyre. Dhe në fund ne do të kemi diçka konkrete nga zonjat që bëjnë Shqipërinë. Do të kemi të gjithë idetë e tyre, krijimin e një banke idesh, dhe që do të jemi së bashku në vitin 2019 për t'i realizuar ato, sepse është një premtim publik që kemi bërë tashmë, edhe nga zonja shumë të nderuara, edhe njëkohësisht po këto zonja është kënaqësi në konstituimin e bordit që do të bëjmë në fillim të muajit janar për të zgjedhur zonjat që bëjnë shqiptarinë
kalojmë më interesant projekti më madhor. 2019 edhe në 20 vjetorin e luftës së Kosovës. Domethënë që kemi dy linja paralele, kemi pikërisht peticionin, të cilën do të fillojmë ta firmosim në mënyrë masive për të arritur një numër rekord në 20 vjetorin e luftës në Kosovë, ama do të kemi edhe projektin që do të kemi zonja nga të gjitha fushat, edhe nga të gjitha trevat, edhe nga të gjitha vendet ku jetojnë. Është shumë ambicioze dhe shumë i vështirë do toja unë, por besoj do të realizojmë zonja që bëjnë shqiptarin në vitin 2019. Nuk e di pse më kujtove Kadaren, ju e përmendët pak më parë, po më kujtua darkën e gabuar edhe kapitullin e rënies së zonjave. Le ta quajmë në mënyrë simbolike edhe në këto vite tranzicion rënie të zonjave të Shqipërisë që ringrihen në projektin tuaj. Inshallah besoj dhe shpresoj shumë që të realizojmë diçka, siç thash, janë nisma konkrete që janë marrë. Për shembull përmend zonjën e Vilanika, që aktualisht është rektore në Universitetin Europian të Tiranës, e cila si një historiane e jashtëzakonshme dhe me një bagazh dhe një kulturë të veçantë do toja, dhe që unë gjithmonë e kam adhuruar në Vilën, në bisedat që bënte, në guximin që ngrinte, edhe në trajtimin e historisë si shkencë. Ka shumë rëndësi kur ti profesionin tënd di ta trajtosh, di ta zbërthesh, di ta konkludosh. Edhe në Vilanika është një nga ato zonja. Do të organizoj një tryezë të rumbullakët, se cila ka qenë rruga historike e dhunës seksuale ndaj gruas në Kosovë. Nuk nisi në 99, ka nisur shumë kohë përpara. E duke bërë atë shkencë, duke kaluar në një stad më të lartë, që do të kemi do të kemi edhe një zbërtim edhe një input për ta çuar pikërisht atje ku duam peticionin për gratë e dhunuara në luftën e Kosovës. Domethënë, është pak termi rënd viktimat e dhunës seksuale, por është një term për fat të keq i përcaktuar nga Kombet e Bashkuara, që duhet përmendur në të tillë, sepse vërtet është shumë e rëndë, sidomos kur e dëgjon edhe për ne femra, sigurisht dhuna seksuale është shumë term i rëndë në ditët që jetojmë, por është përcaktuar, kështu që duhet i drejtohemi këtyre standardeve. Megjithatë, ka edhe shumë ide të tjera që kanë hedhur, nuk dua t'i zbuloj, por shembull edhe është një tjetër ide e një zonje muzikante, ajo pedagoge në Akademinë e Arteve Ina Kosturi, e cila do të kthejë në kohë zonja që kanë bërë Shqipëri nëpërmjet muzikës, edhe nëpërmjet teatrit. Ajo ka arritur të gjejë në disa shkolla, sepse është me origjinë koçare, kuptohet Kosturi, disa shkolla në Korçë, ka arritur të gjejë disa ditare të këtyre zonjave. Edhe sigurisht ka zbuluar shumë gjëra tjera, të cilat nëpërmjet materializimit që ajo do i bëjë në muzikë, në kompozimet e saj, sepse edhe kompozon, është violiniste, por dhe kompozon shumë bukur. E jo do të bëjmë një retrospektiv të këtyre zonjave në kohë, ndoshta besoj, o në qytetin e Korçës, po pse jo edhe në qytetin e Shkodrës, i cili është një qytet i jashtëzakonshëm për nga vlerat kulturore dhe që kemi ne në Shqipëri. Turej shumë sukses në projektet që do të vinë, edhe sigurisht unë e ndjej suksesin e tyre, se e kam prekur njëherë finalizimin e njërit prej tyre. Sigurisht jeni të ftuar komplet si gjithë televizion. Me kënaqësi do ta mbulojmë edhe ne pasurimin e dy projekteve të Albanian Excellence. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Ju uroj shumë, Flora. Ju uroj suksese, shumë faleminderit. Sukseset keni.